Drejtori i policisë Durrës, Neritan Albati, ka folur rreth planit të masave që po vjen në zbatim aktualisht, ku ka mbritur një pjesë e tifozëve të finales së Conference League midis Romës dhe Feyenoordit. Po tash ti vjen i njohur që prej ditës që jo vetëm policia, por gjithë dhe e përgjithshme policisë shtetit, ka marrë masa për organizimin dhe mbarvajtjen e këtij eventi. Edhe policia Durrësi, që tashtu, ka marrë masa të veta për pritjen, akomodimin edhe për sjelljen dhe eksportimin e tifozave nga qyteti Durrësi për një gjë. Sot, aktualisht po flasim bashkë, nga dy tragjedit e linjës të barit, kanë mbritur në qytetin e Durrësit rreth 250 tifozë. Gjysma e tyre u nisën dhe u eksportuan në drejtim të Tiranës për një fan zonën e përcaktuar. Dhe pjesa tjetër që është akomoduar dhe ka punuar në hotel, do të nisë pas ditës. Deri tash nuk kemi pasur asnjë problematikë në qytetin e Durrësit për sa i përket tifozërive apo. Numri 1 i uniformave blu të qytetit bregdetar ka konfirmuar faktin se në orët e para të mëngjesit të sotëm janë kthyer mbrapsh me tragjedi në Itali rreth 80 tifoz problematik. Po ka pasur në orët e para të mëngjesit rreth 80 persona janë kthyer drejt Italisë, ka vënë nga Tirana, pasi nga problematike janë çuar në tragjedi janë në nisur drejt Italisë. Aktualisht në Durrës është akomoduar një numër i lartë tifozësh që mbështesin skuadrat respektive të dy vendeve të tyre që kanë shijuar edhe bregdetin, ndërsa nuk janë regjistruar problematika apo episode të dhunshme. Deri tashti nuk kemi asnjë problematikë në qytetin e Durrës. Jemi në monitorim të situatës, kemi shërbime në hotelet ku janë akomoduar tifozët, kemi shërbime në rrugëkalime, kemi shërbime në policinë rrugore për eksportimin e tyre drejt qytetit të Tiranës. Deri tashti shpresoj që do të na shkojnë mbarë deri në Durrës.